Të dashur demokratë dhe demokratë, qendrestarë dhe qendrestarë, të pamposhtur, misionarë të kauzës sonë të drejtë, të dinjitetit, shpresës dhe lirisë së shqiptarëve, ju përshëndes dhe për ulem me ndërimin tim më të madh, mirënjohje të pakufishme para jush, para oratorëve të parlamentit të lirisë, ju thonë shqiptarëve të vërtetat nga ky parlament. Të dashur miq, në historinë e njerëzimit, në çdo barbari, në çdo fatkeqësi natyrore, në çdo pushtim, në çdo diktaturë, viktimat më të para, viktimat më të pafajshme janë fëmijët dhe para së gjithash fëmijët. Së fundi, organizata botërore për kujdesin e fëmijëve publikoi statistikën më tronditëse, statistikë që s'është njohur kurrë në historinë e këtij kombi, si pas të cilës 27% e fëmijëve në Shqipëri vuajnë në shkallë të ndryshme nga e rëna tek e moderuara për kafshat në gojës për ushqim. Ky tregues është aktakuza me të mërshme pas shpopullimit të Shqipërisë ndaj Edi Ramës dhe klikës hajdutëve të tij. Të dashur miq, në këtë studim që përfshin 130 vende, Shqipëria vjen sot e varur në shtyllën e turpit të botës. Shqipëria e Edi Ramës vjen sot në pozicionin më të zi, më shnjëzor, më të turpshëm pas diktaturës së Tadzhikistanit. Shqipëria e Edi Ramës, e narkoshtetit Edi Ramës, renditet 13 vende më keq se Ruanda, që kaloi luftën e egërt civile. Muaj më parë, kur qeveria britanike kërkoi të depozitoj në Shqipëri, të sjellë në Shqipëri refugjat si në Ruandë, Edi Rama u shpreh se ne nuk jemi Ruanda. Tragjike miq, Ruanda, për ushqimin e
vajzave dhe djemve të saj, voglushve të saj, që ndronë 13 shkallë më lartë se Shqipëria, shumë herë më lartë që ndronë Iraku, që ndronë Çadi, që ndronë pra vendet të cilat kanë kaluar luftra të egra. Kjo e dhanë është vajtuese për çdo shqiptar. Por në qovë se studioni më me holësi publikimin e UNICEF-it, aty do gjeni se 18% e fëmijëve në Shqipëri, fëmijëve të Tiranës së këtyre kullave monumente të drogës dhe korrupsionit, të Tiranës kryeministrit cilës udhëton, bën 141 udhëtime në 2 vite me avion taksi, të Tiranës ku zhduken Paname Panishan për djegësin e saj 136 milion euro. Po të shohësh gjën se 18% nuk kanë më shumë se një ose dy vakte 24 orë ushqim. Kjo përqindje është 18 herë me ullët në Serbi. Është 16 herë me ullët në Maqedoninë e Veriut. Kjo përqindje është e njëjtë me Tadzhikistanin. Kjo është një krim. Kjo është në fakt infanticid ndaj fëmijëve shqiptar, sepse çdo fëmijë i vogël, çdo voglush që nuk mund të ketë më shumë se një vakt ose dy në ditë, është si lulja që vishket, është i dëmtueshëm nga çdo smundje, është viktime e parë çdo infeksioni. Miq, a mund të tolerohet ma ky regjim? A mund të tolerohet ma Edi Rama? A mund të tolerohet ma Edi Rama, që me vjedhjet e ti ju merë kafshatën e gojës fëmive të vegjel të këti vendi, që me vjedhjet e ministrave të ti ja u merë vaktin e ushqimit fëmive shqiptar, që me vjedhjet e zyrtarve të ti i bën fëmijët e këti vendi pre e gjaut të mikrobeve dhe smundjeve të egra. Nëna, babalar, prindër, këto sirena janë sirena zie
për mbar kombin, janë sirena mjerimi, të shkaktuara, që të gjitha nga kjo lukuni hajnash, të pangopur, Miqtë mi, këta vjedhin çdo gjë. A nuk njoftoi Bashkimi Evropian se ndërpreu 140 milion euro për fermerët shqiptar, sepse Edi Rama, këshilltarët e tij, Erjon Veliaj, me djegësat e ti, kishin vjedhur paret e taks paguësve të Bashkimit Evropian, dhe ai vendosi të ndërpres çdo ndim në një program jetik për fermerët shqiptar. Pra, çfarë të keqe mund të bëj tjetër më të madhe Edi Rama se sa të zhys në këtë lloj varfërie fëmijët e këtij vendi, nga të cilët 18 fëmijë në 100 të mos kenë më shumë se një apo dy vakte 24 orë. Çfarë emri më të shëmtur mund ketë ky krim? A nuk është ky një lloj vrasje me dashje, me vjedhje e fëmijëve tanë? Miqtë mi, Edi Rama nuk ka shpirt, nuk ka ndjeja, nuk ka moral. Urdhroni, ku e ka katandis Shqiprin? Aty ku asnjërit s'ja priste mendja. Por kjo vjen gjithashtu se dumani ti, se zamani apo mercenari ti me grupën e strukturuar kriminal në skrap, mbron, amniston, vjedhjet e Edi Ramës, Olsi Ramës, Sojt Ramës, Qeverisht Ramës, zyrtarëve të ti, Erjon Velis, familjarëve të Erjon Velis, zyrtarëve të ti. Altin Zamani, ky mercenar, në kryet e grupit strukturuar kriminal, thret në skrap blerësin e tret të një banese që dikur i përkiste i sharmikut Ilir Meta, por nuk guxon ky hor tetoj palatin e Linda Rams 5 katësh, që s'ka si fatur, ndërtimore, tatimore, bankara, po të shërdulloj. Nuk guxon ky hor, që duon t'ja ushesin shqiptarve, tetoj sarajet e Surrelit,
me 5.000 metra katror kopshtin, 57 metra themelet, në një kohë kur Edi Rama kishte deklaruara gjithsejt 3.800 euro dhe 400.000 lek. Jo dumanist, që s'keni ftyrë, mbroni me katët tuaja se u ka marrë penga ju. Thoni shqiptarve, thoni pak shqiptarve, a duhet hetohen sarajet e Edi Ramës, të ndërtuara mbi vjedhjen dhe krimin, apo duhet thirret batoni Edi Ramës, pse ka blerë nga një blerës, një shtëpi të blerë dikur nga Ilirmeta. A e shifni humor, të lalë të shpifur, që kalonin nga studio në studio për të mbrojtur krimet tuaja, se u ka marrë peng dumani, për piqit të shisni, kalp sondajet, se pas ka opinion për te, se qenë ka i preferuar një hajdut, i marrë peng, që ka la parat e vjedhura me apartamente. Këto pra janë të vërtetat e të mërshme, sepse unë ju them, se në rrasë se 27% e fëmijëve në këtë vend vojnë për kafshatën e gojës. Kjo është një gjë të mërshme, miq. Kjo është një kushtrim. Kjo është një kushtrim për çdo njeri që ka zemër, që ka dashuri për fëmijët, që ka ndjeja prindërore ndaj fëmijëve, të ngrihemi, të japim këti banditi, këti kriminelli, atë dërmen, atë që meriton. Duke edhe njerë, thirrja ime, të vazhdojmë mos bindjen civile, betejnë pa kthim për qeverinë teknike, votën e lirë, t'i urojmë sukses edhe fitore sonte ekipit tonë kuqezi kombëtar. Rrofshi ju, rrofsh Shqipëria, fitore, fitore, fitore.